Çdo pjesës lidhet me tërsinë dhe secili momentum historik është i vlefshëm për tërë historinë, sepse ajo përbëhet nga momentume të caktuara, të cilat edhe japin kuptimin e saj. Por nëse shtrohet pyetja se a më vlefshme është historia si e tërë apo historitë e vogla, kjo të fut brenda një rrethi vicioz, sepse tërësia nuk mund të ekzistoj pa copëzat e cilat plotësojnë dhe formësojnë në vazhdimësi. Rrjedhimisht se cili momentum dhe se cila figur e ka peshën e vetë, qoftë edhe si figur pozitive apo negative e historisë. Jo rallëherë figurat dhe momentet historike nuk janë trajtuar ashtu si që kërkon shkenca historisë. Ato kanë pësuar devime, duke i glorifikuar apo duke i minimizuar e përdhosur ato. Varësisht se nga cili sistem politik është shkruar historia. Shqipëria ka një eksperiencë të tillë. Figura dhe momentet caktuara historike janë tjetërsuar tërsisht. Për rishikimin dhe rishkruarjen e historisë dhe historive të vogla gjithmonë ka hapësirë dhe kohë. Por rishkrimi i tërsisë është tjetër gjë. Historia 500 vjeçare e relacioneve me Perandorinë Osmane, midis pushtimit, sundimit dhe bashkëtesës, kërkon një trajtesë të re. Gjithashtu edhe historia nga shpallja e pavarësisë deri në rënien e monizmit mund të rishikohet sepse aty figurat politike e historike shpotiten mes të bardhës dhe të zezës. Për nevojën dhe domosdoshmërinë dhe rishkruajnë në histori sot në Tiranë, Prishtinë, ku gabuam, kam një të ftuar të rallë, një njeri dhe një personalitet i cili e një mirë Perandorinë Osmane. Ai është profesor Ferit Duka, historian i cili do të na thotë se a duhet apo jo të rishkruhet historia. Profesor Ferit Duka është me mua. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. U mundova ta bëj një hyrje për tërë këtë periudhë, për arsye se nuk e dim se si realisht e trajtojmë këto. Me idealizëm dhe me të veshur me aspekte politike, këtë periudhë e quajmë pushtim. Pastaj historianët kur hynë në thellësi e quajnë se pari pushtim, pastaj bashkëtesë. Të tjerët i japin epitetin tjetër, bashkëtesë e domosdoshme, të tjerët pastaj i japin bashkëtesë e detyruar, epitetet dhe tokëfjalë është të pafund. Pyetja ime është, ku kemi gabuar me historinë, cilat janë cenet e historisë shqiptare dhe historianëve që është gabuar? Së pari, Zoti Batono në ju komplimentoj për një emision prestigjos si që është ky, edhe është vërtet i dedikuar një problematike e cila është, mendoj unë, një nga problematikat kryesore që ka Shqipëria e periudës e tranzicionit, mendoj edhe Kosova dhe pjesët e tjera të hapsirës shqiptare. Natyrisht që shkrimi dhe rishkrimi historisë, interpretimi dhe riinterpretimi i saj, nga pikpamja filozofike është një kërkesë normale, sepse historia si shkencë është e bazuar në njohje, dhe e dim nga filozofia që procesi i njohjes nuk ka fund. Prandaj, kush thot që kur do të shkruam një më në fund historinë, kur do të jetë një fund, unë i kam sqaruar dhe në biseda të rast. Në këtë moment? Do me thënë, kjo është e sigurt që historia sigurisht është një shkencë e bazuar në njohje dhe historia pasurohet, historia riinterpretohet, aq më tepër që çdo kohë dihet që
ka në fakt projeksionet e veta, ka mënyrën e vet të të shikuarit të historisë. Mirë. Ka mënyrën e vet të qasjes se cila përbën përparësi në një moment të caktuar për ta studiuar dhe për t'u thelluar dhe cila nuk është përparësi në procesin historik e kështu me radhë. Mirë, një pyetje kam. Po them kushtimisht se atë që kemi lexuar na edhe në Kosovë, po edhe në Shqipëri, historia ka qenë ngjyrosur. Më thuni, a ka profesor nevojë të rishikohet historia, të rishkruhet historia, apo mund të themi edhe ndryshme, cila periudhë realisht është të dëmtuar me mungesë të fakteve historike? Unë dua të theksoj se në fakt interpretimi i historisë sonë kombëtare, shkrimi i saj, paraqitja para publikut si e tillë, sigurisht që lidhet në fakt jo vetëm me historian si individ, të cilët ne kemi, nga të cilët ne kemi pasur dhe më përparë, por lidhet para së gjithash me institucionet shkencore të themeluara për të bërë studime në fushën e historisë. Dhe natyrisht që këto institucione e kanë zanafillën pjesërisht në periudhën e luftës së dytë botërore, kur me thënë të drejtën u bë një punë e madhe nga italianët, gjatë pushtimit italian, për ngritjen e një instituti për studimet albanologjike, studimet shqiptare, dhe kishte elitë, pjesëtarë të elitës asaj kohe, që u grumulluan aty që dhanë edhe punë shumë të dobishme. Por, si do qoftë, deri në mbarim të luftës së dytë botërore, të paktën në Shqipëri, studimi i historisë mbi baza institucionale, ashtu si albanologjisë në tërësi, u bë pas vendosjes së diktaturës komuniste në Shqipëri. Dhe natyrisht kjo është një rastisje e mirë apo e keqe, sido që tjetë në këtë kohë, pavarësisht nga presionet ideologjike, ndikimet të cilat për hir të së vërtetës në dekadat e para ishin pak më të buta dhe erdhën duke u thelluar, duke u ashpërsuar më vonë, në fakt u bë një punë e madhe nga dietar të cilët në fakt ishin të kalibrit, unë do t'i quaj botëror, kam parasysh të profesor Alex Budën, kam parasysh profesor Stefan Aqpollon, apo të degve të eqet, profesor e Qerim Qabej, i linguistikës, e kështu mera. Këta, profesor Hasan Çeka, kanë fushën e arkeologi, këta kanë bërë një punë kolosale për të shtruar shinat, nuk kishim shina, për të shtruar shinat e studimit të albanologjisë, këtu përfshirë edhe të studimin e historisë sonë kombëtare. Mirë, kur po fillojmë të... Jo, më falë, duhet ta sqaroj këtë, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Natyrisht, e gjithë puna pastaj për studimet në fushën e historisë, e organizuar institucionalisht, pjesës e cilës kam qenë dhe unë në Institutin e Historisë të Akademisë Shkencave në atë kohë, sigurisht që u bë një punë e madhe në kuptimin e zbulimin e dokumenteve, në kuptimin e grumullimit dhe sistemimit të dokumenteve, në kuptimin e shtrimit të një varianti themelor të parë të historisë Shqipërisë, me gjithë të metat sigurisht që ka një i tillë, dhe natyrisht që më pas, po t'i referohemi sidomos sferës së osmanistikës, pra periudhës osmane, sigurisht që është të bërë një punë e jashtëzakonshme. Mirë, të... Nga profesor Selami Pullaha, nga profesor të tjerë, po marë këtu edhe profesor Hasan Kaleshi, apo profesor Skënder Riza dhe të tjerë në Kosovë, nuk po përmend
edhe të tjerët. Kështu që në këtë kuptim është bërë një punë e jashtëzakonisht. Çfarë? Dhe kjo punë, këto punë kanë një vlerë edhe sot në kuptimin e materialit faktik që ekspozohet. Mirë, atëherë po shkojmë për interpretimet sigurisht këtu pastaj. Po, po shkojmë përmes një personi për të sqaruar për publikun këtë. Pyetja ime është po nëse nisim për periudhën 500 vjeçare, Osmane ku të perandorisë Osmane ku ju jeni më të njohurit. Jo vetëm në botën shqiptare. A ka nevojë kjo periudhë të rishikohet apo të rishkruhet? Si pyetje sa për fillim po, për ty. Është përgjigja po. Ka po. Nevojë, ka nevojë të rishkruhet, ka nevojë në shumë vende të riinterpretohet, ka nevojë të pasurohet ende me të dhëna arkivore, fakte të mbledhura që duhen mbledhur ende, megjithëse është bërë një punë kolosale për t'i mbledhur nga arkivat e ndryshme, duhet të vazhdoj, pra në kuptimin e fuqizimit të bazës burimore, janë disa element këtu, së dyti në kuptimin e shkrimit, të parashtrimit të historisë, interpretimit të saj. Natyrisht që unë e thash, prekursorët paraardhësit tanë kanë bërë një punë, me gjithë në kushtet e regjimit komunist, kanë bërë një punë të jashtëzakonshme për të na lënë neve vepra me një të paktën me një pasuri të dhënash që është e jashtëzakonshme, që i kemi referencet e sot e kësaj ditë. Por, çështja këtu është që, e thash edhe në fillim, edhe periudha Osmane, si një nga periudhat më të rëndësishme të historisë sonë kombëtare, ka nevoj, ashtu si që ka shkenca historike në tërsi, që të studiusit pra të thellohen, që të zgjerojnë kërkimet e tyre, që të riinterpretojnë çështje të cilat kanë qenë edhe delikate për nga mënyra e shkyrtimit. Duke ikur për stereotipeve 50 vjeçare që i vendosi komunizmi realisht me historiografinë, desha të pyes, kur po flasim për rishkrimin, rinjohen historisë 500 vjeçare, po a ka nevojë të rishkruhet historia e vetë Gjergj Kastriotit Skënderbeut? Mitit ti, luftës ti, pastaj historia vetë luftës Kosovës e cila u shëndru gjithashtu një mit. Dikush e qënë gënjeshtër, dikush e interpretan ndryshe. Pra, sy se tash kemi një hapje dhe për këto gjëra, a ka të nevojë të rishkruhet, të gjendet e vërteta? Unë e kuptoj mitizimin si koncept, por që mitizimin të vërteta do i bën të mirë shoqërisë. Mitizimin do njerë i bën mirë jetës, po i bën keq shkencës. Nga pikpamja filozofisë historisë, Zoti Baton, pyetja ju e shumë, bën shumë sens në fakt, por nga pikpamja filozofisë historisë, unë doja të bëja disa theksime që janë me të rëndësishme. Natyrisht që në periudhën post-komuniste, duke u nisur nga një qëllim i pastër për të rishikuar dhe për të rishkruar historinë, pra për t'i dhënë historiografisë si shkencë një bazë, për t'i dhënë një bazë shkencore, duke hequr retorikën, duke hequr ndikimet e politikës, të ideologjisë komuniste e kështu me radhë, natyrisht që ju e dini që kalohet nga njëherë në anën tjetër, do më thënë në antipod, dhe për fatë keqë këtu, me këto qëllime të mira, natyrisht filloj dhe një konfuzion, konfuzion që lidhet me koncepte, me nocione, konfuzion që lidhet në edhe me mitet që është bërë një pjesë shumë prezente në fjalorin e shkencor, fjalorin historiografik edhe të ditëve tona. Unë do të thosha se sigurisht që një nga kërkesat që shtrohet për historianin sot,
kërkesë metodologjike shkencore, është natyrisht që të rri larg ndikimit të politikës së ditës, të rri larg ndikimeve ideologjike, të rri larg amatorizmit i cili ka rol të madh në zhvillimin e historiografisë sot, të paktën në paraqitjen në publik të historisë sonë. Dhe historiani sot sigurisht duhet për mua, si pas opinionit tim gjithë një e them këtë, duhet ketë një qasje shumë të drejt edhe në lidhje me mitin dhe raportet e ti me historinë tonë, me historiografinë tonë. Ju përmendët dy raste konkrete. A duhet të raste të rishkruan? Unë e kuptoj politikën... Ja, do vit e rastet konkrete. Dua të them me këte që jo çdo gjë është mit, sepse miti sot, i nxitur sigurisht dhe nga historian të huaj, miti ka dhe keq kuptime sot. Mbi atë ç'është miti, ç'përfaqëson miti dhe çfarë janë ndikimet e tij në histori, në historiografinë tonë, se miti lidhet me historiografinë. Dhe të vim tek çështjet konkrete. Natyrisht që Skënderbeu, koha e tij, që përbëj në një nga kohët, periudhat më të lavdishme të historisë sonë kombëtare, si kombë në tërësi, e theksoj këte, sigurisht që ka nevoj të shqyrtohet dhe të rishqyrtohet. Me gjithë se Skënderbeu është personaliteti më së shumti i reflektuar në historiografin tonë kombëtare dhe në historiografin e huaj. Është personaliteti më i letrarizuar, po them, nga hapsira shqiptare i jashtë vendit. Dhe në qoftë se sot kërkohet të gjenden ku është miti për heroin, miti herojt, fjala vjen, ku është miti në interpretimin, njohjen, apo e aspekteve të veçanta të veprimtarisë Skënderbeu, të historisë shqiptare të shekullit të 15, sigurisht ne duhet të kemi kujdes të madh, sepse në qoftë se flitet për mit, Skënderbeun e kanë bërë mit dhe kohën e tij e ka bërë mit, e kanë bërë mit të parë të huajt, jo shqiptarët. Saktësisht. Sepse janë ata, unë po fusë këtu dhe Marin Barletin, pa të cilin Skënderbeu, nuk do të ishte Skënderbeu që njohim ne sot, për hir të vërtetës, po që shkruajtin perëndim, shkruajtin në bazë të normave të humanizmit, të rilindjes europiane, dhe që indikuar nga, dhe po e filloj nga Marin Barleti, dhe gjithë literatura europiane pastaj, sigurisht e ngriti lartë figurën e Skënderbeu. Shqiptarët e kanë marrë më vonë, vetë shqiptarët, sidomos në kohën e rilindjes kombëtare, dhe ka qenë referencë themelore për rilindësit, për të ndërtuar programin e tyre politik për çlirimin e vendit nga Sundimi Osman dhe krijimin e shtetit kombëtar pavarur. Po mirë, se erdhëm te pika. Jo, e përmendet, jo, më duhet se, no, shumë e rëndësishme kjo, e përmendet krijimin e një programi për të liruar nga Sundimi Osman. Po. Mirë. Për të çliruar. Po, për të çliruar. Po. Dhe tash, desha të nalëm të kjo, se është esenciale realisht për të kuptuar këtë periud. Historiografia shqiptare e quen pushtim. Por, pushtimi është një akt e jo vazhdimësi. Ta kemi qatë. Për me te praj bot, ndaj një entitetit të konsoliduar, si kombi, gjë që në atë kohë nuk ekzistante. Pra, mund të quajmë sundim, këtë periudh, por në anën tjetër, duke qenë se atëherë bëj fjalë për fise arbërsh, ose arbër, për shkak të problemin me zvete, disa për tyre si kaltopia, iftuan vetë Osmanet që të vinin. Tash, unë e për bëj pytje, nuk e di, a kam sak po mundohem, me ledzimet e mi atë bënë. Si ta quajmë këtë periudh? Periudh sundimi, bashkjetese, periudh
pushtimi, se janë tri gjërat të cilat e dojnë një definim. Dhe më duket unë isha korrekt nga pikpamja terminologike, sepse thash çlirimi nga sundimi Osman. Prandaj, unë alat. Dhe e kam theksuar dhe në debate që janë bërë publike, historiografike, apo dhe jashtë historiografisë, në lidhje me këtë çështje. Dhe ne duhet kemi parasysh një gjë. 500 vjet, apo 500 e ca vjet, baton, ju e dini mirë se jeni edhe gazetar, po dhe njëri që merreni me hulumtime në një fush më të gjërë. Dhe, natyrisht, jo. Ashtu si që thatë dhe ju, pushtimi po, ndodhi, dhe pastaj ne kemi një periudhë të gjatë sondimi. Si kundër ne nuk mund të përdorim, për shembull, marrim periudhën para Osmane, periudhën Bizantine. Ne nuk mund të themi 10 shekuj, apo 8 shekuj, sa ka shqiptarët në Bizantin, të themi periudhë pushtimit Bizantin. Kjo është periudhë sondimit Bizantin. Duhet jemi korrekt, sepse në këto raste, duke konfonduar, duke ngatruar konceptet, termat e tjerë, bëhen edhe pastaj të fut në ullit të gabuar. Kështu që, po, sigurisht, ishte një akt që u bë, dhe Osmanët e kanë thënë vetë këte, janë ato aktet e pushtimit, ose fetnamet e famshme, që u e në gjuhën Osmanët, dhe pastaj sigurisht vendoset administrata Osmane, është sundim Osmane, është një administrim i Shqipërisë. Dhe aqë më tepër që to perandori, se ju e dini, perandori Osmane, nuk është një realitet i shkëputur në procesin historik, është një perandori, një entitet i madhë, politik dhe shtetëror, i cili krijohet në vazhdën e perandorisë romake, pastaj bizantine, dhe kjo e fundit i le vendin, hapsirën, një tjetër perandorie të madhe, e cila, për hirë të së vërtetës, traditën romako-bizantine, sidomos bizantine, e ka pasur një nga ushqyesit e saj kryesor. Dhe kjo del qartë në po të lexohet historia Osmane ashtu si duhet. Kështu që në rastin shqiptar, ne u bëm pjesë, si që ishim për para, pjesë e perandorisë bizantine, si që kanë qenë para arë si tani lirë, pjesë e perandorisë romake. Ashtu u bëm dhe ne, rishtas, u bëm pjesë e një entitetit tjetër të madhë perandorisë Osmane. Atër, pyetja ime të... Dhe ka këtu, sigurisht, sundim, pa tjetër dhe bashkjetes. E, tashtë. Po malim dhe kjo. Pa tjetër janë të nënkuptuara të dyja, sepse... Po hymë në terminologi edhe ma shpjegohë. Ke 5 shekuj. Janë 5 shekuj këmbime në fushën kulturore, mardhënje të caktuara, ndikime të ndërsila, janë çështje që kanë të bëjnë me rolin dhe kontributin që ka elementi shqiptar në qeverisje në një perandorie, si që ka qenë perandoria Osmane, mund t'jenë nështë atë 20 vezirë të mëdhej, dhe me pesh, me shumë pesh në disa prej tyre, janë me pesh kritike në fatet e perandorisë Osmane. Po të përmend këtu për shembull që nga ai Ibrahim Pash Parga, apo Pargaliu që njifet në serialin e filmik Shekulli i Lavdishëm, dedikuar Sulejmanit të Madhërisëm, ai është një nga kryeministrat më të zotë perandorisë Osmane. Ka qenë nga Parga e Çamëris, pra nda njëhet edhe aty Pargaliu, Pargalu në fakt, dhe që njeri shumë i ditur me background dhe venecian, dhe që ka luajtur rol të madhë në politikën e jashtme të sultanit Sulejmanit parë, sultanit Madhërisëm. Kam një qështje. Kanë qenë pastaj, kërpërlyt në shekullin e 17, një dinasti e vërtet që prodhoi kryeministra, po thuaj se në mënyrë suksesive njeri pas tjetrit, të cilët
bën reforma thelbësore në një kohë kur perandoria kishte filluar. Këto fakte. Por po dalim përtej faktës dhe pe, po i interpretojmë këto. Për faktin se kemi qenë sunduar, pastaj bashkjetojmë rënda sundimit. Për arsyra të privilegjeve mund t'i emrojmë si të doni këto. Por kjo bashkjetesë, pse e la Shqipërinë të varfër? Pse koncentrimi i elitës u bë krejtësisht në Stamboll dhe në mbrenda perandorisë osmane? Pse kjo pjesë mbeti kështu dhe pse ne të fundit i prekëm disa momente historike tona? Zoti Baton, pyetja është shumë e drejtë. Shumë gjykime të kësaj natyre lidhen me një tendencë për fat të keq, jo të mirë që e kemi, që fajin për ato që nuk janë bërë mirë, jemi të prirur të hedhim të diku tjetër. Unë po ju përmend korifejt e mendimit tonë kombëtar, televizijës kombëtare shqiptare, Sami Frashëri dhe Faik Konica, të cilët na kanë paralajmëruar që t'i shohim gabimet tek vetja dhe jo tek të tjerët. Kështu që unë nuk mendoj që vetëm për shqiptarët periudha osmane ka qenë një periudhë e zezë me të gjitha të këqijat dhe që vetëm me të shpjegohen të metat që kanë reflektuar shqiptarët në periudhat historike vijuese, duke përfshirë edhe sot e kësaj dite, sepse e dëgjoj zakonisht. Nuk dëgjoj vend tjetër që të thotë për shembull, nuk e di, ndoshta unë nuk di, po të paktën nuk kam ndeshur që të thotë që fjala vjen, kur ka një krizë në vendin e ti, më ka fajnë dikush që më ka mbajtur 500 vjet. Do me thanë, kjo është bërë tashti në fakt nga këto paradigma, po t'i quajmë shumë, ne duhet të heqim dorë, mendoj, se kjo na ndihmon shumë që të mobilizojmë forcat tona dhe të kemi qëndrim vetë kritik për veten tonë, si që kanë dhe popujt e qytetruar, po i martu Francën, Gjermaninë e tjerë, që në këtë bazë, ato eci shpejt, sepse korrigjojnë vazhdimisht vetë veten. Sigurisht, unë nuk po them që nuk na edhe ato që na ka dhënë historia, apo kemi qenë të detyruar pra nga historia, sigurisht mund të ketë lënë një ndikim, mund të ketë lënë, por nuk shpjegohen të gjitha me atë. Fjala vjen, unë po ju marr juve si shembull, po hidhem tani nga periudha para osmane në periudhën para osmane. Dihet që për shqiptarët e mesjetës, një nga imperativët kryesor historik, sidomos për elitën fisnikërinë shqiptare, ka qenë krijimi një shtetit përqendruar shqiptar. Tani, nuk e bën këtë. Arsye? Arsye, a mund t'i kërkoj unë për shembull se të them jo pati fajin perandoria bizantine? Jo. Jo, do më thot dikush tjetër se nën perandorin bizantine ishte dhe x-i tjetër. Pra, këto duhet i shikojmë si të metat tonat. Për fatë të keq, shqiptarët erdhën në prak, në vigjilje të periudhës osmane, pa një shtet të unifikuar në shkallë shqiptare. Po dhe vilajetet, do vim të vilajetet, pse ka ndodhur ajo, pse nuk unifikoni? Jo, po flasë për këte. Po, e kam qarë. Dhe sigurisht, unë e kam theksuar dhe në një studim timin. Natyrisht, unë këtë do të gjykoj, si historian, si të met të fisnikërisë shqiptare të kohës, që nuk e bëri si duhet. Natyrisht, përpjekje u bën, sepse ne nuk duhet jemi nihilist. Përpjekje u bën, u kriju principata arbrit, u krijuan pastaj kur erdhi fjala për në shekullin që ra perandoria Stefan Dushanit, u krijuan principatat e tjera. Pati përpjekje të X principate për ta krijuar këtë entitet gjithë shqiptar. Por nuk u realizua në kohën e duhur. Dhe sigurisht këtu ne kemi qëndrime kritike. Sepse latinët thoshin që historia është mësuese e jetës dhe ne duhet ta marrim historinë si mësuese e jetës, jo vetëm në atë çka ne vërtet kemi
të mi, arritje, kemi kontributet rëndësishme. Unë përmend në periudhën e Skënderbeu, po mund përmend kulturën tonë, mund përmend kontributin tonë, edhe në rilindjen europiane. Por, kur vim puna edhe për të metat që i kemi ne sot, apo i kanë pas të parët ta, ne sigurisht duhet si historian. Kemi për detyr që ti themi që kanë qenë këto. Sigurisht, shoqëria, pasta i merë në konsiderat dhe ecën për para dhe i lemë njanë këto. Po, unë i kam dikun rëth 30 pytje, po të, nëse e racionalizojmë, mundësisht ka 3 minuta një përgjit. Jam plotësisht dakord. Se kjo është një deti që sigurisht. Nuk e gjejmë. Historia gjithnjë është... Një pytje, cili ka qenë raporti i perandorisë osmane me principatat arabnore, ose me atë që quhet ma vonë që quen shqiptarët. Arbrit, qëfar raporti kanë pas me perandorinë osmane? Kanë qenë përçmuar, kanë qenë privilegjuar, apo ka qenë privilegjuar vetëm me lita e cila ka jetuar në Stambol, kurse kje pjesa tjetër ka qenë periferi e botës, një farë, po themi, rrugët tranzitore? Natyrisht, ne nuk duhet të bijem në pozitat e idealizimit të periudës osmane. Edhe kjo është një gabim tjetër që nuk duhet bërë. Sigurisht që kjo periudhë ka patur shqiptarët, në fakt, kanë patur arritje, por sigurisht ka pasur edhe të metat e veta periudhë. Natyrisht që... Arritje mërënda perandorisë? Po. Patur e në arritje individuale? Ja, jo, themun, arritje. Arritje shqiptarët kanë pasur, fjala vjen, po të shikoni dokumentet, Berati, për shembull, qyteti i Beratit, ka qenë me 175 shtëpi i reduktuar në minimum në vigjilje të periudhës osmane dhe po në bazë të defterve të dhënave. Berati i shekullit 16 është një qytet me 1200-1300 shtëpi, vetëm qyteti i Beratit, i cili në këtë periudhë që jam duke diskutuar, ka kush e di sa dek zejtarie, duke filluar në argjendarët, duke filluar robaqepsit, lëkuar punusit, e tjerë, janë të renditur atë gjitha. Një qytet i cili pranon të gjithashtu, forca punë të kualifikuara nga periferia fshatare, janë të regjistruar të gjithë. Dhe një qytet, kur pranon forca punë, edhe këte kemi dhe në Gjirokastër, kur pranon forca punë nga jo, do të thot që ekonomia brenda, sigurisht që është në rritja, po jo, se një ekonomi në venitje, duhe i heqë forcën, kurse këtu pranon, dhe këto janë të shënuar gjithë. Një, e dyta... Mirë, kush i ka pa, cilat qytete kanë pas këtë epitet? Berati? Baton, më falë. Duhe t'jo theksoj këtë, sepse ka shumë, ka keqë kuptime këtu. Unë po marë Prizrenin, Prizreni Shkupi, kanë qenë, Prizreni fjala vjen, ka qenë një qendër nga më të rëndësishme, e cila kishte pas shumë zhvilluar zejtarin, ka pas edhe punimin e armëve, biles shumë të njohur, ka qenë qendër e rëndësishme kulturore, Prizreni, ka qenë Shkodra, për shemë, Elbasani, gjithashtu, do të thotë që Elbasani as ka qenë një qytet kalimtarës edhe kështjela aty duket si është e tillë. Jo, kështjela u ngrit mbi një realitet antik, do me thënë. Nuk është se kështjela, sigurisht që kështjela... Mbi rënojat e perandorisë romake, po. Po, pa tjetër. Po. Dhe skampa apo skampini i lashtë, sigurisht ishte aty rrotull. Dhe nuk u ndërtu kotë. Do me thënë, qytetet kanë një logik të tyre ku vendosen, sepse dihet roli që ka qyteti në historinë e njerëzimit, është generator zhvillimi, generator përparimi. Kështu që edhe Elbasani, sigurisht, u rithemelua nga Sultan Mehmeti i dytë, në ato kondita që u bë, sigurisht, por ka qenë pastaj një nga qendrat më të zhvilluara të hapësirës shqiptare. Po ju përmend Evliat Çelebiun, për shembull, kur ka kaluar në këto qendra, mirë, të nalim të një historian, për shambull,
E përmendë Kalimthi, historiani Hasan Kaleshi, ndër tjera, ka thënë se sundimi Osman i ka ndimuar shqiptarët. Ka patur kryeministra e vezir që kanë qeverisur në perandori. Por po ashtu Shqipëria ishte lënë pa shkolla, ishte lënë pa universitet, pa porte ditare, pa aeroporte, pa gjitha këto. Nëse vezirët kanë qenë në funksion të perandorisë Osmani. Prejardhja e tyre, ose populli prej nga ta vinin, nuk ka pas asgjë. Ose ju e përmendit Beratin edhe Prizrenin, po pjesa tjetër ka qenë në varfri. Po natyrisht, nuk unë, thash, reziku i idealizimit të periudës është përsëri. Ja, Hasan Kaleshi thotë që kemi përfituar shumë. Jo, Hasan Kaleshi, unë indjeri, do me thënë, është një orientalist i respektuar dhe nga më të mirët për jetës vërtetës, por sigurisht që unë jo se jam dakord me disa nga pikpadë, kjo është normale një historiografi. Po, sa i ka bëjë interpretim të kjo. Po, fjala vjen, nuk jam dakord që shqiptarët nuk ishin asgjë para se të vinin Osmanët, Osmanët i mblodhën, i bë... Jo, do me thënë, shqiptarët kanë qenë, kanë pas entitete politike, kanë pas qytete, kanë pasur relata të ngushta me perëndimin, kini parasysh tregtin që bëj, ka pas prezencë të veneciane, prezencë të perëndimit. Do me thënë, zhvillimi i shqiptarve gjatë mesjetës, sigurisht që nuk duhet të minimizohet dhe të quhet se pastaj era Osmane bëri gjithçka për ta ngritur në kënd. Jo, shqiptarët ishin ata që ishin, sigurisht, ishin një popull i cili në shekujt e mesjetës, për nga zhvillimi ekonomik, për nga regjistri marrëdhënieve tregtare, për nga roli kulturor që kishin qytetet, sigurisht i ishte pak a shumë në një vijë me vendet e tjera. Mirë, profesor... Jo, desha të vi këtu pastaj. Sigurisht që në një kuptim, periuda Osmane bëri diçka që fjala vjen edhe si pas mendimit tim, sidomos në brezin periferik të tokave shqiptare, të hapsirës shqiptare, nuk lejoj që asimilimi nga fqinjët të ishte, pra e preu vrullin e asimilimit të elementit shqiptar, sidomos thash në brezin periferik. Dhe si pas meje, sigurisht që këtu ka një kontribut. Por, a do të thotë kjo që ne ta idealizojmë periudën Osmane? Kurse si jo. Kam qartë. Ne do të shofim, ne kemi theksuar që pa tjetër, varfëria e masave fshatare pa diskutim, problemet e mbreta që kishte shtresa e ullët e tjere, këto nuk mohohen, krye ngritjet që ka pasur. Mirë, kulturalisht e kam një problem, thashtë. Se shqiptarët gjatë sundimit Osman, prej 500 vitës, patën një shkëputje serioze me Evropën, bile nuk e pranuan asë rilindjen evropiane. Po themi, nuk e pranuan edhe kontributet për mendimet të shquara, pastaj nuk e pranuan asë revolucionin shkencor në Evropë, dhe patën një farë premje bukur strikte, ose po themi një vijë të trashë të hollë me Evropën. Pse kjo ndodhi? Kjo ndodhi sepse shqiptarët... Pse u akomoduan asë shumë perandorit? Jo, nuk... Shqiptarët mbetën në lindje. Kjo që e dhurat e procesit historik, kjo që e një gjë objektive. Dhe me thonë, që nga Bizanti, via Teodosit... Jo, që nga Bizanti, që nga Roma, do me thonë. Via e njohur e Teodosiusit, perandorit famshëm, e 395-ës, sigurisht shqiptarët i la në anën lindore. Pasaj ata u bën pjesë e Bizantit... Ska ndryshuar asë pas 2000 vjetës asë gjëtë me thonë. Jo, nuk jam shumë dakord. Jo, për pjekit, se ne e bëjmë i luftat. Ja, du të theksoj disa gjëra. Sepse nga jërë merën këto, do me thënë kështu dhe nuk bëhen analiza brenda për brenda. Ne mbetëm sigurisht në anën lindore.
në këtë ndarje të madhe, strategjike, kulturore, fetare më vonë, skizma e vitit 1054. Sigurisht që na la në lindje, por, unë dua të theksoj një gjë. Asnjëherë mos harrojmë se shqiptarët, edhe duke qenë në lindje në këtë ndarje të madhe, sigurisht që shqiptarët kanë pasur fatin e mirë apo të keq po them, që të jenë mu në brezin kufitar, ku frynin edhe era perëndimore, ndihej edhe fladi i perëndimit, edhe ai i lindjes. Kjo ka qenë pozita shqiptare. Po duhet pasuri, po kur ka konflikte, s'u pasuri kjo. Ja ju lutem. Në këtë kuptim, unë si historian, tek populli im, në ato kohë, çfarë gjej? Po, prezenca këtu, institucionet janë të këtij shteti. Por, marrëdhëniet me perëndimin asnjëherë nuk ndërpren, përveç komunizmit. Edhe në periudhën osmane, i keni të dokumentuara, se çfarë roli... Po flisni për shtetin shqiptar, se shqiptarët me perëndimin e kam pas një marrëdhënie tjerë, po pra, Kosova dhe Maqedonia dhe shqiptarët jashtë Shqipërisë. Unë po flasë në të rësi për shqiptarët, si etni në të rësi. Pra, shqiptarët kanë qenë brezi perëndimor, qofti Bizantit, qofti edhe i perëndorisë Osmanit. Kështu që shqiptarët, në fakt, dhe ju duhet... Kjo kuptohet, a është një interpretim të ndërveles? Kjo kuptohet edhe masi ne dolëm nga perandoria Osmane. Pra, po them një western feeling, një këshu, ndjesi perandimo, ka egzistuar... Po përshkak diasporës, jo përshkak të populatës këtu. Jo, ju lutem, marrëdhëniet kanë qenë të vazhdueshme. Unë po të them, tregtarët nga Berati i kenin që në shekullin e 17, po të marrë një qytet, do më thënë që është pak jo në Bregdet. E thot e Vlad Çelebiu, këta thot nuk lënë vend pashkuar që bëjnë tregti. Tregtarë? Po tregtarët ishin ambasadorët kohës. Tregtarët nuk ishin thjesht, qonin e binin sende. Tregtarët shkonte dhe binte dhe kulturë. Kanë qenë edhe në Europën perëndimore kështu. Do më thënë, në këtë pikpamje, pavarësisht se u reduktuan, këtë duhet të apranojmë në, se ishin në realitetin Osman, dhe pa dyshim kjo soli që fjala vjen rrymat e forta kulturore, progresive të perëndimit, si që ishte sidomos iluminizmi apo revolucioni industrial më vonë, në një kohë, do me thënë, sigurisht që në realitetin Osman nuk patën atë ndikim që patën në botën perëndimore. Me gjitha të... Por, sigurisht që ne nuk mund të themi se vendosja e sundimit Osman dhe periuda Osmane ka qenë një ndërprerje totale, këputje totale e fizjeve lidhse të shqiptarve me perëndimin. Lidhjet e shqiptarve me perëndimin kanë vijuar, natyrisht në një formë tjetër, sepse ishim në kushtet e një perandorie lindore, por kanë vijuar. Nuk kam asnjë... Merni për shembull skelat e Durrësit, merni tregtarët e Shkodrës, i keni në dokumentet veneciane... I kam pa me fotografitë vizatime. Se sa vëllim i madh... Nuk kam edhe këtu në telefon. Sa vëllim i madh tregti e bëhet. Se që dinamik ka, kështu që pa përmendur këtu pastaj që dhe shumë kryengritje shqiptare, ishin të ndërlidhura, të sponsorizuara nga perëndimi, këtu kam parasysh edhe vetë luftën e madhe të Skënderbeut, që ishte sigurisht një shembull, po them, i jashtëzakonshëm, i komunikimit, i lidhjes, i bashkëpunimit të shqiptarve me perëndimin. Mirë, atëherë po flasim për një element. Për shembull, emri juaj, Ferit, është një mbetje e ati mentaliteti Osman. Jo, nuk do të apranë. Jo, mirë. Jo i mentalitetit, i emërtesës, nomenklaturës muslimane. Unë e kam shpëtuar, se i takoj një gjeneratit tjetër, dhe nuk e mora shemullin për të keq... Êshtë emër musliman, jo, është emër musliman, nuk është... Por, me gjitha të gjatë kësaj periudhe, të gjitha vendën për rreth, të cilat u pavarësuan 100 vjetë para Shqipërisë, nuk
e morën fenë islam. Na 70% realisht u dorëzuam. T'jemi të sinqertë. Pra syu se feja ka qenë një prej, po themi, shtyllave kryesore të ndërtimit e identitar. Sidomos të për Greqinë, Rumaninë, Serbinë e tjera, Bulgarinë. Pikrisht për këtë arsye, pse ne u dorëzuam, e dorëzuam një element identitar që farë është feja, me kaq lehtësi. Edhe pse në 500 vjet mund të ketë asimilim, por me gjitha të narujti vetëm një element identitar që përfaqën kombin, pastaj këtë kombin shtetit. Jo narujti, e ruajtëm. E ruajtëm, po. E ruajtëm gjuhën Shqipe. Se duhet pas parasysh. E ruajtëm. E ruajtëm. Po. E ruajtëm gjuhën Shqipe si element vetëm dhe kryesor. Dhe unë jam marrë me procesin e islamizimit të popullsisë. E di, prandaj po. Natyrisht nuk duhet të konceptuar si një, po them, rënim identitar. Jo, sepse, sigurisht, rrethanat, pse u islamizuan shqiptarët, në masën deri 70%, po themi, sigurisht ka arsyet e veta që lidhen me trashëgimin kishtare para Osmane, roli dhe ndikimi që kishte kisha, mungesa një kishe unike. Ose një autoriteti fetar, pra. Ka disa faktor, ne i kemi theksuar këto, një për një këto faktor, janë rrethana të tjera pastaj që sigurisht edhe ndoshta etnopsikologjike që i quajmë ne, që shqiptari nuk ka pranuar të jetë i dorës së dytë e të tretë në një shoqëri të caktuar. Ka qenë i prirur që është dhe kjo një... Kishioj privilegjet. Jo, do me thënë të ketë akses në një shoqëri me aqë sa mundet të gjithë. Sepse islamizimi... Do të më thua si ka pasë mërënda shqiptarëve të atërshim një farë liberalizmi... Po, po pa tjetër. Dhe jo është bashkan gjitë një edite, sënduse... Pa tjetër, dhe mungesa e thashe dhe një nga faktorët kërësorë që ne e kishim veç nga të tjerë, ka qenë edhe Bosnia, po ju marrë dhe shembul në Bosnia. Po sidomos shembul, unë po marrë... Jo, vetëm ne dhe Bosniakët e kemi pasur. Po pra, sepse ne kemi pasur, plus arsyeve të përgjithshme që i ka pasur edhe Serbi, edhe Greku, edhe tjetëri, ne kemi pasur dhe disa specifika, si ne dhe Bosnia. Dhe me thënë, ky kosmopolizm që kemi sot, ka pa, e ka një farë tri dite për... Po pa tjetër, pa tjetër. Do me thënë, sigurisht që tek shqiptarët roli i kishës, pjestimi i madh i krishterimit në disa qendra fetare, ju duhet a dini në kohën e mesjetës, shqiptarët një pjesë i takonin kishës fjalavjenë bizantine, pjesa tjetër i takon të kishës romake me qendrë në Romë, një pjesë tjetër ishte një pjesë e madhe, nën juridikcionin, brenda juridikcionit të patriarkanës e Ohrit, që vinde deri në Durrës, e dilte deri poshtë në Vjosë, do me thënë, kemi qenë shumë të pjestuar, të thërmuar, me gjithë se i takonim një feje kryesore që ka qenë krishterimi, në fakt kemi qenë të ndarë në dy rite të krishterimit, perëndimor dhe lindor, dhe brenda lindorit, kemi qenë të pjestuar në vartësi ndaj disa qendrave kishtarë. Interesant. E pejës në veri lindje, që ka qenë Kosova, në lindje poshtë dhe në qendrë e derin bregdet, patriarkana e Ohrit, e krijuar nga shteti bulgar që nga thellësitë e shekujve, dhe patriarkana e Konstantinopolis, që ishin tokat jugore shqiptare. Vareshin nga Nikopoja, po kjo lidhej me patriarkanën e Konstantinopolis. Do me thënë, ne duhet kur analizojmë këto procese, sigurisht në këshu, do me thënë, nuk duhet nisemi nga një koncept këshu ingrosomodo, do me thënë, që i përgjithshme, duhet hyrë në analizat të proceseve, që sepse ka veçorit e veta, ose rasti i Bosnjës për shembull. Në Bosnjë ka pas pozita të forta, kisha bogomile, do me thënë, autoriteti kishtarë, ka qenë i pjestuar, i dobët, duke qenë kështu sigurisht që një numër besimtarës të krishterë,
zgjodhën si një rrugë më të oportune, që të kalonin, bilës ata kaluan shumë më shpejt, dhe kaluan në më blok, sëse tek ne... Sot kanë respekt bosnjakët, realisht. Se tek ne ka qenë një proces, në fakt, që është zhvillu gradualisht, kursa atje mbaroj shumë shpejt. Mirë, po hymë në një periud... A, desha të theksoj një gjë, më falë një lutëm. Në lidhje me interpretimin e procesit të islamizimit, unë e kam theksuar dhe në studimet e mija, një nga veçorit kërësore është se shqiptarët e pranuan islamin si fe, por natyrisht që ruajtën traditat e tyre të mbarshme, zakonet e tyre, nuk është vetëm gjuha, ruajtën gjuhën e tyre, ruajtën etnin e tyre. Që do të thotë se shqiptari mësliman nuk u bë turk, do me thënë nuk humbi përkatësin etnike, që do të thotë se shqiptari mësliman ruajti traditat e më pashme, zakone, i ke edhe sot e kësaj dite, pra na kultura, themeli i kulturës së ti, tabani kulturori më pashme, dhe ruajti gjithashtu shumë karakteristikat tjera. Mirë, kjo është shumë më rëndësishme ma interpretash. Kjo, Zoti Baton, është e rëndësishme pse në Shqipëri edhe sot e kësaj dite ekziston toleranca dhe bashkëtesa fetare. Ma more pyetjen, ma more pyetjen se këtë desha me thënë. A është kjo desha me pyetjen me ta bë, a vjen kjo tolerancë fetare pikërisht për shkak se të parët ose ne e respektojmë traditën e të parëve, e kemi ruajtur me breza dhe pastaj nuk e fyjmë asnjërin dhe e respektojmë vetëm prej ardhjes. Dhe respektojmë të tashmen. E thot, interesant. Një udhëtari anglez, Hope House, i fillimit dekadave të parat, fillimit shekullit 19. Ka një respekt ndërfetar të tjera. Zoti Baton, po ju them të huajt, unë nuk po të futem ke gjykimet tona, mund t'i kemi subjektive. Po them gjykimet, po marrë njërin nga ata, Hope House, një nga udhëtarët e famshëm, anglez, ka qenë dhe prana lipasht e pelenë. A i e thot në këto veprën e vetë. Pyet, thot, në vendet e tjera të Balkanit, tek Bulgarë, tek tjera. Kur e pyet njeri unë, individin, thot, të parën të thot, thot, jam i krishterë, pra të tregon përkatsin fetare, të dytën të tregon përkatsin etnike. Tek shqiptarë, thot, ndodhë ndryshe. Kur e pyet, thot, se qje, e para të thot, jam shqiptarë, dhe pastaj, thot, të jetë përgjigje për përkatsin fetare. E vërtet kjo, logikisht, interpretimi është jashtë zakonisht i kanëshëm me ndëgjuhë dhe i sakë. Pse është kjo tolerantë? Mirë, po këthejmë të ajo periudha e cila është e dhimshme, që zakonisht këtu gjitha ajo përpjekje edhe në Bizantë, pastaj edhe gjatë lidhës Prizrenit për të bashkuar vilajetet, dështon. Ma thuaj, ku është gabuar të kjo pjesë në krijimin e shtetit modern përmes elementeve qëfar, ose përmes kombit, konstruktit të kombit? Më thuaj, profesor, pse na jemi 100 e sa vjetë më vonë se tjeret, dhe pse kemi besuar ende në perandorinë osmane, i cilën ishte në shkatërim e sipër, kurse tjerat formuan shtetit e tyre kombë. Kjo është, ku është gabuar këtu? Zoti Baton, ka një gjë që historia nuk sillet njësoj me të gjithë, në fakt. Dhe sigurisht që kur hymë në shekullin e 19, që është shekulli e quajnë dhe studiuesit e perëndimit, është the age of nationalism, do me thamë, koha e nacionalizmit. Sigurisht që këtu, edhe këtu, levizja nacionale ka veçorit e veta, tek serbët, tek shqiptarët, tek grekët, dhe naturisht që tek popujt fqi filloj më përpara, për hitë zërtetës, u konkretizua dha frut më shpejt, shumë 1830-ën, në 804-ën filloj të serbët, 1830-ën ata kishin shtetin autonom. Grekët gjithashtu në revolucion në Istengishit në 830-ën e formalizua ndërkomtarisht pavarësin. Dhe shqiptarët sigurisht ishin
më vonë në këtë procese. Dhe sigurisht që këtu ndikime janë disa. Është fjala vjen afiliacioni, lidhja që kishte edhe në pikpamje fetare me perandorin. Ne kishim një mas të madhe të islamizuarisht, kishim sigurisht lidhje që kishin interesash kjo paria shqiptare e kohës me shtetin Osman. Por, faktor kryesor ka qenë, për mua, si pas në opinionin tim, kanë qenë mungesa e një aleati të fuqishëm. Perëndimor. Derisa Greqia e ka pas perëndimor ose Britaninë, nuk po them perëndimor, sepse ka pas Francën, kanë pas Rusinë dhe edhe Rusinë, këto shtetet slave. Por një aleat të fuqishëm në skenën ndërkombëtare. Qa për t'i vedisuar? Për të cilën, jo, apo për t'i shtyrë ka pavarësi? Për të cilën, në fakt, popujt e vegjel kanë në gjithë një nevoj. Po. Dhe... Po pëse se patëm në aleatën? Ja, për shkak të... Ja, do t'i othem. Sigurisht që ne nuk e patëm për shkak të historisë son. Nuk kishim një afiliacion me një fuqi të saktuar, sepse, fjala vjen, ishim të pjestuar fetarisht, për shembull. Nuk përbënim një entitet fetar homogen. Kjo nga i herë, sigurisht, është... Që dhe mos përkonë, që u e 19 ka qenë venditare. Që shiteshin shumë këto nga fuqit e hueja, dhe pa dyshim që edhe rastisja e ekuilibrave, konjunkturave, ndërkombëtare të kohës. Sepse ne, natyrisht, më vonë, do të kemi Austro-Hungarinë dhe Italinë, që janë sponsore të aktivitetit patriotik, televizijës sonë kombëtare. Por, gjithnjë, kjo bëhej shumë e ndrojtur, sepse këto fuqi dhe çdo fuqi tjetër shikon në radhë parë interesat e saj politike. Dhe nuk ishte në interesin politik as të Austrisë, apo Austro-Hungarisë, që temi më të saktë, dhe as të Italisë, që në kohën e lidhjes Prizrenit, shqiptarët të krijonin shtetin e tyre autonom. Mirë, me qenë se kemi jetuar mbrenda perandorisë osmane. Se realizuan interesat e veta. Austro-Hungaria mori Bosnjën, dhe nuk ishte më interesuar që të cënohej perandoria osmane, dhe kështu që në këtë rast, do me thënë, shqiptarët mbetën në këtë rast, fqinjët i përkrahnin shtetet përkatëse, dhe me ne, sigurisht, në kohën e lidhjes, për fat të keq, përveç individve apo diplomatëve të veçan, nuk patëm një fuqi... Mirë, profesor, me qenë që ne jemi në mes, për mes tyre shteteve të cilat... Jo, më lejoni të aqoj arsyetimin dhe në fund. Lidhja e Prizrenit dihet që ka qenë një nga kulmet televizijës sonë kombëtare. Dhe ka qenë nga kulmet, jo vetëm në aspektin politik, për dhe kulturor, se nga herë kufizohet, në aspektin politik dhe kulturor, sepse duhet të kemi parasysh, pas disa shekush, shqiptarët mlidheshin brenda një organizate politike gjithkombëtare dhe për herë të parë në makro, pra, si organizatë politike gjithkombëtare, ata se ndërtuan programin, shtruan programin e tyre politik, paraqitën kërkesat të guximshme pranë shtetit Osman, duhet a dini që këshilli i ministrave në perandorin Osmane i ka botuar turkologu i famshëm kosovar, miku i Miljas Regja, dokumentet, proces verbale, është marrë disa një periudhë kohë këshilli i ministrave në Stambol, duke diskutuar kërkesat që shtronte lidhja shqiptare e Prizrenit për një vilajet të bashkuar shqiptar autonom. Dhe natyrisht që kishte në këshillin e ministrave që thoshin t'ja u japim shqiptarve këtë, sepse kanë ndihmuar perandorin, kanë kontribute të mëdha, ta krijojmë një vilajet shqiptar, të mlidhen shqiptarët, mos rrinë në katër vilajete, dhe të jetë koncepti i territorit
dhe i gjithë i kësaj bashkësisë etnike mbi të cilën pastaj të ndërtohet edhe statusi politik, autonomi apo pavarësi. Po pse s'do? Prandaj deri lindasit e filluan me krijimin e një vilajeti të vetëm, se pa këtë natyrisht i nuk mund të kërkosh pastaj asë autonomi për kombin shqiptar. Kombi njërë duhet të mlidhet territorialisht dhe etnikisht ku është. Saktësisht. Dhe natyrisht shteti Osman e pa pastaj që edhe këtu ishte dhe që e kuptoj drejt qëllimin e rilindasve dhe të utheqësve të lidhjes për zënit, që sigurisht që këta vërtet kërkojnë vilajetin e bashkuar dhe kërkojnë autonomi, po qëllimi i tyre në fakt është të shkëputen nga perandori. Dhe ku erdhi fundi, Sultan Abdulhamiti i dytë, i cili vendoste sigurisht për gjithçka, tha jo. Dhe sigurisht lidhja u shtyp pastaj. Natyrisht që... Po mirë, kjo lidhje, e cila, ose shqiptarët që janë në brëndin, po themi, të gjitha këtyre shtete për rrëth që e bën pavarësin, ku është Bulgaria, pastaj, është një loj shtetë popullar... Autonomik ishte Bulgaria, po ishte shtetë. Shtetë ishte. Ashtu edhe Serbia... Serbia u bë pavarë në Kongresin e Berlinit. Edhe Greqia. Edhe Greqia. Të gjitha këto shtete rrëthuan... i rrëthuan shqiptarët me pavarësi. Ne ishim sikur parabol, ose nuk kishim prekje me perandorinë Osmane, realisht. Po, kështu u krijua... Si është mundur që na në mbërëndit gjitha këtu të mbesim mbërënda perandorinë? Ky ishte konfigurimi që ndodhi në fund të krizës lindore, pa diskutim, por një gjë, që pikërisht ky rrëthim i bënd të shqiptarët të kufizuar në hapin që duhet të hidhnin. Sepse mungesa e një aleatit të matë në skenën ndërkomtare kryon të rezikun që shkëputja e të rësishme nga perandoria Osmane të ishte një gja i mirë pra kombi shqiptar për fqinjit që... U bëj gja, ne u bëm gja? Jo, ju lutem. Në një ko që fqinjit, sepse ishte në lulzim nacionalizmi balkanik, fqinjit ishin të gatshëm për të marë pjesët e tyre. Prandaj, ka qenë shumë... Ato konsoliduan, me metën jashtë. Ka qenë shumë të moderuar dhe krahu i moderuar në lidhjen e Prizrenit. Prandaj, kishte pozita aq të forta. Sepse, thoshte, vërtet ne mund të shkëputemi nga perandoria, por bijem në gratskën e kësaj. Kështu që... Ose mund të rëmbemi nga tri shtetet tjera që këshin stabilizuar pavarësin. Po, ishin të qarta kërkesat, ata këshin Malizi, Nëveri, Serbia, Greqia, i këshin paraqitur haptas kërkesat, nuk ishin të fsheura. Kështu që në këtë pikë pamje, levizja për mua, aktivistët kërësor të levizjes komtare, u treguan të mençur, u vonuan në procesin, por nuk kishin një aleat në skenë. Por nuk shpetuan asgjë. Ky aleat, më falë, një aleat ose dy aleat të mëdhej, si që ka pasur Greqia, për shembull, në skenë ndërkombëtare, eliminonte rrezikun që mund të binte të gllabëroi nga fqinjët kjo krijesë e re politike. Dhe në kushtet e mungesës e këtij aleati, natyrisht që kjo mund të përbënte një hap të rrezikshëm. Kështu që problemi, domethënë kërkesa politike u kufizua me autonominë dhe kërkesa autonomisë në vetvete nuk është se ka pasur konsensus 100%. Jo se ata ishin antikomtar, ata që e kundështonin, se ne ngajherë gabojmë në etiketime. Jo. Po a i nisej nga ideja që shkëputja jonë mund tjetë fatale, sepse kështu jemi si jemi, po jemi në një qati të mbrojtur. Dalja në vete, të dobut, jemi shikojet që po thonë, ata i kanë programet të qarta. Po po. Letëzohë e shenë qarë, nuk është puna. Po ku është gabuar, prapë thoshtë dhimi të pika, ku është gabuar në këtë pu. Pra sy se prapë këtu teritore, mas shpadhes pavarësisë vitin 1910, u sulmuan, u moren, dhe nuk i ruajtëm. Dhe ndoshta, atëherë, do të mund të lidhe një aleancë tjetër, për t'i shpetuar që ta të që i humë. Jo, unë duha t'ju bëjt të qartë dhe një gjë. Që ne kemi ecur, ose lëvizja jonë komtare, ka ecur dhe në raport me rritjen e interesimit të
fuqive të caktuara, kemi bler kohë. Sidomos, po, kemi bler kohë sidomos të Austro-Hungarisë, e cila, me thënë të drejtën, në dekadat e më pastajme, edhe në rivalitet me Italinë, por dhe në kontekstin e konfigurimeve të mëdha europiane. Po, se mbeti pa interesa në Ballkan. Se po shkonin drejt konfliktit, po konfiguroheshin bloqet dal nga në. Austro-Hungaria e rriti interesimin e vetë, ka sponsorizuar me para aktivitetin kombëtar shqiptar, edhe revistën Albania të Faikonicës që dolin 1897, edhe aktivitet tjetër, lëvizjet e ndryshme që bënin patriotët që duheshin pa tjetër se pa... Dhe, kur u bëhe qartë, natyrisht, në 12-ën, me fillimin e konfliktit balkanik, do me thënë luftës parë balkanike, që Perandoria Osmane nuk kishte më të ardhme në Balkan, atëheri u kam bushur menja Austro-Hungarisë që po, ju shqiptarët, i thani Ismail Qemalit, dakor, tani të shpallë një pavarësi. Mirë, te Ismail Qemali dhe figura ti dhe shpallë e pavarësisë. Ismail Qemali, profesor, e humbi peshen në Perandorinë Osmane, atë peshen politike që kishte, apo ishte një figurë e cila vërtet ishte, kishte kap momentin që duhet të del përtej asaj lëkurës Osmane dhe t'i kthehet e lëkurës Shqiptare. Pra sy se, deshëm apo s'deshëm, diaspora Shqiptare bëri pavarësinë, se jo vendasit që ishin këtu, vendasit ndimuan, por elita, intelektuale, diasporës, i dha frymëzim. Po, kjo është e drejtë, unë jam dakord plotësisht me ju baton në këtë çështje. Në fakt, Ismail Qemali ka qenë njeriu i duhur për vendin e duhur dhe kohën e duhur. Pse ai? Ja t'jo të regoj, pse ai, mendimin tim. Pra syse të gjithëve primtartë kishin vite... Ismail Qemali, kishte disa cilësi të veçanta si personalitet, që njerën e kishin, tjetërn se kishin veprimtarët e tjerë të lëvizjes, kombëtare, shqiptare. Ismail Qemali ishte shtetar, ishte diplomat, a këto cilësi të tjerët nuk i kishin. Ishte vrojtu si hol politik, ishte njohës deri në qeliz i Perandorisë Osmane, i administrimit të saj, sepse kishte qenë vetë inside, brenda saj, dhe duke pasur këto cilësi, ishte ky që mund të bëj, ose që u bë, strumbullari kryesor, protagonisti kryesor i synimit të lëvizjes kombëtare shqiptare, të rilindjes kombëtare për shtetin, për pavarësinë e Shqipërisë dhe shtetin kombëtar shqiptar. Mirë. Në opinionin tim, sa i njohon rilindasit e tjerë, as njeri nuk i mblithte në personalitetin e ti, nuk i mishironte në blok të gjitha këto cilësi. Ismail Qemali ishte edhe intelektual brilant, ishte edhe shtetar, ishte edhe njohës, si që thaj, diplomat shumë i holë, dhe kjo u vërtetua. Tani, jo më falni. Jo, ma shpeta qatë detajnë. Kishte lëkurë e shmanë. Jo, pse doli, ja pra pse doli. Sepse rritja elitave baton bëhet në laborator të saktuar. Laboratori ku bëhe rritja kryesor, ku rrit elita shqiptare, ishte laboratori Osman, shteti Osman. Njohja e të cilit dhe karriera brenda cilit, natyrisht që t'jep një eksperiencë të madhe. Natyrisht, Perandori. Ka qenë Perandori. Dhe Ismail Qemali nuk është, po them, i rastit brenda Perandorisë, se ka pas shumë shqiptar të tjerë. Po Ismail Qemali, në vrojtimet tona, ka qenë personaliteti me prirje shumë të forta progresive në Perandorinë Osmane. E shofim gjithnjë të marë anën e krahut përparimtar në Perandori, të marë anën e krahut reformator në Perandori,
të bëhet njëri ose edhe protagonist në levizjet reformatore të Perëndorisë. Mos harroni që studenti i shkëlqyer që e mbaroi para kohë gjimnazin e famshëm Zosimea Tjaninës dhe që u fut ashtu i ri në administratën osmane, arriti në majat e karrierës, ishte bashkëpunëtori kryesor i Mitat Pashës, babai të kushtetutës osmane, të vitit 1876, dhe që pastaj edhe parlamenti osman pati jetë shkurtër, po shumë i rëndësishëm, sepse filloi era kushtetuese në Perandorinë osmane, dhe padyshim pësoi të gjitha ato pasojat që erdhën nga ky rreshtim i tij politik, por Sultan Abdulhamid i dytë kuptoi një gjë, që ky personalitet vërtet është me mendime të ndryshme nga ato zyrtarët. Por ama gjithnjë duhet mbajtur se është i mençur. Prandaj, edhe pas kësaj kohe, Sultan Abdulhamid i dytë i ka kërkuar Ismail Qemalit memo që quhen sot pra për një sër çështjesh kapitale të Perandorisë. Sigurisht Ismail Qemali në parashtresat e veta kishte mendime që nuk përputheshin, nuk pajtohen, nuk përputheshin me ato të Sultan Abdulhamid i dytë. Dhe më në fund Ismail Qemali e kuptoi që vendi i tij në atë Perandori nuk ka kuptim. Nuk ka kuptim. Prandaj në vitin 1900 iku në mënyrë demonstrative, pra u arratis nga Perandoria, dhe këtu patëm rolet e anglezët, ndima e anglezëve, sigurisht se ishte filo anglez, Ismail Qemali, dhe ikja nga Perandoria, po ta shikosh, burimet e kohës, ka qenë për Perandorin një alarm i madh, që ikën një personalitet i tillë si Ismail Qemali. Pa, kishte dhe sigurimi shqiptar... Osman, shërbimi sekret Osman, e ndjek edhe në për Europë, ka dokumente për këtë. Dhe buja që bëri Ismail Qemali ka gjetur reflektim në të gjithë opinionin e gjërë. Duhet kam parë për shembull rastësisht që dhe New York Times i datës 2 maj 1900 i bënte jehon kësaj ngjarje. Arratisja e Ismail Qemalit nga Perandoria Osmane. Për mua është personaliteti i cili ka sakrifikuar jashtëzakonisht për Shqipërinë dhe shqiptarët, një njeri që edhe pas ikjes jo vetëm që shpalli për kushtimin e tij maksimal dhe të vend tani ndaj programit kombëtar, por ka bërë një punë të jashtëzakonshme, ka kontaktuar grupet e diasporës, ka vizituar arbresht e Italisë, ku pritej me, e thot në kujtimet e vera. Po, se e ne... kërkon nga kujtimet, e ka kërkuar trungun familjar Gjergj Kastriotit, që takon, a i ka qenë, po e vlau, ka qenë po dhe me sa entusiazm pritej nga arbresht e Italisë. Dhe më thënë, ky shifej tani si figura që vërtet është, do jetë, a i që do realizoj një gjë të madhe për shqiptarë. Prandaj nuk u bë kot Ismail Qemali, kur është pyetja se pse Ismail Qemali fjala vjen dhe jo Faik Konica apo ose jo, Hasan Mitat Frashëri apo Mitat Frishtin apo dikush tjetër apo Fanoli apo tjetri, sigurisht që ky trupëzonte në vetvete shumë më tepër cilësi se sa këta tjerë. Këta ishin intelektual brillant pa diskutim, po ama duhet të kesh atë. Mirë, profesor, pyetja ime e fundit ka të bëj me një periudhë, me qenë se ju thatë që lidhja Prizrenit ka pas një rol edhe politik, kulturor, edhe pragmatik. Pra, su që se Erujti, Hapsiren edhe Vilajetin edhe mranda Perandorisë. Edhe dimensionin kulturore, e theksova. Po. Dhe Erujti Vilajetin mranda Hapsires Perandorisë Osmane, që mos rizikohet nga vendet slave ose vendet pa, ortodokse. Pa. Se lufta kundër aneksimit ka qenë një nga akset e programit por, politik të lidhjes. Por, mbrojti, Osman, ka mbrojti plavën dhe gucin, pa. Nuk u dhanë i mbrojti lidhja. Pa. Sigurisht tuk ishte dhe për mbështetjen Osmanës edhe Perandorisë i interesonte që t'i ruante tokat e veta,
por e bënte me dorashka, sigurisht, sepse kishte angazhime ndaj Kongresit Berlinit si fuqi që duhet të respektonte ato. Por lidhja i mbrojti me heroizëm, plavën, gutësinë, hotin, grudën. Ulqini pastaj u dha ultimatum i fuqive të mëdha. Po, Britania e zgjidhi problemin. E zgjidhi problemin. Mënyrë brutale, po. Po. Kështu që, domethënë, kjo mbrojtja e tokave në jug, Abdyl Frashi me shokë si... Jo, të lutem, trashëgimia e lidhjes në mbrojtje të tokave të jugut ka qenë kjo. U dha vetëm Arta me rrethin, që është fare në cep atje, u ruajt gjithë çamëria dhe ju. Bëjanina. Kështu që në këtë pikpamje them që vërtet kur vlerësohet lidhja si një organizat... Po, desham, këtu ndalim, po e rujti. Po, 1912 dhe 13 nuk i rujti, i humbëm. Po. Po, pse, se tash kjo është një moment i cili e kërkon një analizë. Po, mendimi im është... Sikur, po. Sikur atëherë të bashkoheshin vilajetet dhe të krijoheshin shtetin e pavarur, do të runim ma shumë, po kjo është hipotetike, po me gjithë atë i humë. Sigurisht, historia nuk bëhet me if në qoftë të se, ne kemi të përjashtuar, ne si historian. Po, e kuptom. Por, dua të them një gjë, që shteti i pavarur shqiptar, i ngjan një foshnje që ka lindur në kohë të vështira, në ditë të vështira. Po një arsytim politik, në moment. Jo, ja po jo, them unë, do me thanë, quje një dhe politik. Unë them që është profesional si historian. Kontekstin ndërkombëtar, europian, ishte, me ndoni, shumë i acaruar. Fuqit ishin në balafaqim të ashpër me njëra tjetër. Vetëm dy vjetë, ishin nga lufta e parë botërore. Antanta dhe bloku qëndror ishin ndarë. Dhe, sigurisht, kjo tektonik në shkallë europiane, mendoni me që fuqi reflektoj në një Shqipëri të vogël, po themi, në një popull të vogël në fatet e ti politike. Këtë e kishte nga konteksti europian. Këto përplasjet fuqive janë bërë dhe në Shqipëri, në një formë, a në një tjetër. Dhe, pa dyshim që vërtet Austro-Hungaria ishte ajo sponsorja e pavarësisë dhe mbështetur nga Italia dhe Gjermania për hitë zbërtetës, pra fuqit e blokut qëndror. Por, sa po lindi, shteti shqiptar, qeveria Ismail Qemalit, u balafaqua me këto vështirësi të kontekstit europian, që ishte jashtëzakonisht të mpreta, të kontekstit balkanik, me ndoni që ushtrit e vendeve balkanike ishin në për Shqipëri, dhe serbët u shpal pavarësia shpejtë se po dilni në Durrës, ushtrit osmane ishin, me thënë të drejtën, të lëna dhe të grupuara në vende... Për tikur, pra ishte një situatë, në një situatë katastrofike. Mendoni këtu të shti edhe faktorin e brendshëm. Për fat të keq, për shkak feudeve, sociale, apo trashëgimisë e tjera tjera, këtu ne patëm një esat toptan, unë po e them këte edhe si simbol në fakt, që u shpal pavarësia, mendjen e kishte ti dilte kundër shtetit të pavarur shqiptar. Këtë dokumente për esat pashtu të kryon të polin e dytë në Shqipërinë e mesme, duke bërë kështu një pun shumë më të madhe se sa do të bëni në fqinjët tanë që kishin qëllime dijet negative ndaj shtetit të ri shqiptar. A që ka vlejtë kë njeri tezës së fqinjëve se shqiptarët nuk mund të bëjnë shtetë, nuk u ka vlejt asë një tjetër, do me thënë. Me atë, gjesë që bërit. Në një kohë që Ismail Qemali të regoj urtësi të jashtë zakonshme, e pranoj në kabinetin e ti me ndërhyrjen e Syria Vlorës, dhe ky njeri edhe sa në etin kabinet, iku në Italinëve dhe shfrytëzoj për të bërë propagandë në dobit vetës dhe për të krijuar këtë që krijoj. Do të thotë që shteti shqiptar, kjo krijesë
e dobët pa diskutim. U gjendë në këto rrethana të brendshme dhe të jashtme që unë më duken tepër shumë, jashtë zakonisht të vështira. Dhe pa dyshim që në qoftë se u arrit të mbahe gjithsesi, pavarësi se nuk e njohën si qeveri kombëtare, qeverinë e Ismail Kemalit, se të thash, ishin këto kontradiktat në plan europian, ishin kjo lufta që në fund funit reflektoi ke ndërhyrje të konsujve të vendeve të caktuara në Shqipëri, politikat e veçuara që bësh, dhe them që kjo ishte edhe ajo që ndodhi në konferencën e ambasadorëve. Që do të thotë që u pre me gëshër në rëndë të diplomacisë brutalisht, po thuaj se përgjysëm teritori dhe popullësia shqiptare. Mirë, nga ky rrëfim për historinë dhe rrëth historisë, u pa që ne kemi gabuar më pak, por më shumë të kemi qenë të pafuqishëm dhe të pa mundur të bëjmë në këto rrethana historike dhe geopolitike. Jo, më falë, kemi gabuar, se për shemëll, në rastin e sot toptanit, janë gabimet tona. Do me thanë, kur flitet për faktorin e brëndshëm, ka të bëj me ne. E sot toptani ka dalë nga ne. Dhe kur them e sot toptani, unë e them me keqardhje këtu që këtu gabuan dhe figurat të tila, si që ishte Faik Konica, për shemëll, që i shkruan të deklaratat, apo që vajtën dhe u bashkuan me të, do me thënë, sepse duhet a dini që edhe personalitetet, sigurisht, kanë këshu periuda që gabojnë, miklimet e vogla që gabojnë, dhe mendoj që këtu në këtë rast, qoftë ky Faik Konica, qoftë Mitat Fajt, tjerë gabuan, me thënë të drejtë. Mitat e ka pas ma vonë gabimin. Ma vonë, po. Po dhe ky Faik Konica, po themë, dhe të tjerë, kishtë dhe të tjerë, që mbajtën një qëndrim që nuk duhe mbajtur. Kjo tregon atë që çdo personalitet, sigurisht, ka në vetë vete edhe gabimet, ka dhe të... E rëndësishme është që të peshojnë më shumë të mirat që ka në veprimtarin e ti. Përsa Ferit, falim dhe e shumë. Tek Esati është ndryshe, për fat të keqë, Esat Toptani në raport me interesin kombëtar shqiptar, kur dohi shtetë, stabël dhe zhvillim stabël për të përbaluar gjitha këto ndikime negative, natyrisht ky ka pesha e negatives të ky personalitet është shumë e rëndë. Ishte kënaqësi bashkë bisedojmë bashkë. Faleminderit, edhe për mua gjithashtu. Edhe unë mësova shumë çka nga ky rrëfim. Edhe ne mësojmë, sepse nxitemi nga ju, sigurisht, mësojmë nga ju, marrim informacione që si kemi, kështu që unë ju uroj sukses. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.